Zonja dhe zotri, mirë në studio e Riona Kakeli. Një mbrëma. Unë jam Mimoza Manuka. Manuka e kam bje nga buri. Jam lindur në fshatin rreskali të dibërës, nga dy prindër të mrekulueshëm. Më u martova në luzni të dibërës, burri e mora me dashuri. Kemi lindur tre djem, kur i madhe ishte 9 vjecë dhe i dyti shtatë vjecë lindi djali vogël, jetuam në luzni 10 vjetë dhe pastaj taj u zhvendosëm në durës. U përshtatëm mirë me qytetin, fëmijët dukeshin të lumëtur. Kur djali madhë ishte rreth 16 vjecë, bashkë me burin një ditë vumre ditë shkatë pazakondë. A i këthet nga shkolla, një shkollë profesionale për elektroaut, dhe vëmrej që nuk e cëtë si normalisht. Kër e pyeta se pse e cëtë ashtu, u përgjigjë që ndje e milodur. Më duk normale, këthesh nga shkolla, orët e gjatë të mësimit, shkolla ishte në shkozet, dhe pas një farkoje, situata ishte për e njëjtë. Ndje shumë i lodhur, tha, kër e pyetë më atërë vendosëm të qonim në spital për të vizituar. Mjekët atje e shtruan me njëherë, tek neurologia, ku e mbajtën dy javë. Aty filluan të në bënin edhe pyët të ndryshme rreth genetikës familjare, pëjmës familjes, e mbajtën dy javë si që thashtë në spital dhe pastaj dolem që andej, duke në thënë nuk kemi që farti bëjmë. Djali filloj të kishtë probleme me ekulibrin. Më pas, takova një mjek neurolog Fadil Spahiu, shumë i njohur, jetonte në Moskë, për fat, ndodhej në Tiranë atë ko. Shkoj të kaj, viziton djalin, dhe më ullë në tavolin dhe më thot, fillon të shpjegoj diagnozën e sëmundjes, të flasë për sëmundjen e rralë të timbiri. Nuk më baj mëndë shumë gjëra, sepse gjithë të qelize imja ishte pushtuar nga fjalia, më vjen keqë, zonjë përgatituni se djali nuk do të etë sëma. Nuk mund të abesoja, para pak mua isha i fluturonte. Filuan fizioterapin, dyherë në javë. Në klinikë mi i bëni dhe akupuntura, ingullin agit nga maja kokës dhe i në fund të këmbëve. Një gjithë mërshme, pa logaritu shpenzimet e vazhdueshme. Djali filloj të eci me paterica gjithmonë në shoqëroja unë, ju përkështova vetëm ati. Pas 3-4 vitesh, fizioterapi, ushtrimen në pishin, dolem që andej po me paterica. Në moshën 22 vjeqare, pas 7 vitesh luft për të ndenju në këmp, a i përfundimisht ullë në karocë. Trishtimi ishte i papërshkrueshëm ishte vetëm 22 vjeqë. Dhimbja nuk ishte si mate. Një ditë, në shtëpi po bëja punët e zakonçme, më vjenë djali dytë, 19 vjeqë. Këthet nga shkolla dhe më thotë mamë në ndje e milodhur. Kishte të njëtë atë simptoma si djali të madhë. Dhimbja të vëllajt e kështë e bërë të dorzoj dhe nuk gjeti kur kur ajo në të luftonte dhe a i ullë shumë shpet në karotës. Dy djemë në karotës. Si që ndroja unë në këmbë. I thoja vetës, si që ndronë në këmbë, dy djemë në karotës. U bërë e fort. U bërë e fort për ta. Duhet i ndimoja ta. Ndërkojmë shojsh punon të shumë për të siguruar të ardhurë. U thëtonë të shpesh me makinë. Një ditë, duke u këtyrën nga Gjirokastra, bën një aksident në afërsi të lushnjës. Lajmin ma e kunati në telefon. A të natë, nuk isha i gjumë. Në mgjes, marë një furgon të rastit, dhe shkojnë në lushnjë, e këshin shtruar në spital. Tronë ditëm, e shkojnë, ishë përfyturuar. Këmba e thyër e bërshosh, i mbuluar në gjak, no e thyar, e në e thyër, nuk arrin të do të fliste. Kishte e qënë në njëmë dhjetë natës, në atë gjëndje dhe askush nuk e kishte prekur. Pristi një mjek dë vind të ta operonte. Nuk e di ku i gjeta një forcë dhe forcë burri, dhe u thash, do të amarë do të atësojnë në tiranë me jepni një ambulancë. është me param, thanë. Do të paguaj, do të paguaj vetë me gjeni ambulancën. Vajtëm të tiranë, e operuan, kemi qëndruar një muaj në spital, pasta e mora në shpi. Ashtu të shtrirë, mje këtë këshiluan në regjim shtrate. Duhet të ngrijesh, thash. Duhet të ngrijesh. Për djemt. Nuk e ti. Di... Pas një përpjeke titanike, unë ngrit në këmbë. Filimish me patërica, pasaj filloj të ectë. Djali vogëllë, u gëzua shumë që njëri nga djemët arriti të ringrije në këmbë. A ishte shumë i vogël, por për ne ishte me raku më i madhë. Të pak të vetëm njëri, thoja, vetëm njëri të ecë, të ecë normalisht si gjithë njërzit e tjerë. Kështu që vendosëm e tim shoqë, të qonim në Itali për të bërë analizat. A tje kam njërën nga motrat, e cila më kanë dymuar shumë. E qoj në Romë në një klinikë të specializuarë, Dhe pas i shpjegoj mjekut diagnozën e familjes, ata bindën dhe vendosin të bëjnë gjitha analizat. Pas shumë analizave, mjeku vjen që ndronë për balmeje, mi ngullë sytë dhe më thotë, po, dhe a i ka të njëtën diagnozë si vlesit. Eci si deri 20 vjetë, sot është 23, dhe është në karocë. Tani 3 djemë t'i kam në karocë. Por unë mendoj që jetë a gjithmonë e ka një shteg. Djali madhë, Roberti, rranë dashuri. A i është sekretari i shoqatës të në durës. Një ditë, mamaja ime, vjenë dhe në thotë që kështë njohë një familje shumë të mirë në dibër, me shumë fëmijë dhe kështë vajtur atje për të kërkuar dorën e njërës nga vajzat, nuse për Robert. Sigurisht, familja e tyre s'kishtë të pranuar. Mama e gjenjë mënyrë bashkë me Robertin të lidhen me vajzën dhe ta fillojnë lidhen e tyre, komunikojnë dhe bje në dashurje. Një lidhje që për gjithë në të tjerët, sidomos për familjen ishte e pa zakont, gati-gati e pa pranueshme, Pas shumë peripecish, ata vendosin të martohen. Një gëzimi madhë për ne, por ky gëzim u shtua, kur morën vesh që levdia, ishte shtatë zënë dhe kishte një vajzë. Ajo sot është 5 vjetës, e ece në përshpi, është gëzimi syve tanë. Rëdzojët shpesh, por mendoj që gjdo fmi luan edhe rëdzojët, por ne gjithsesi e kemi me shumë mërakë. Se që jetë a gjithmonë e ka një zhidhja. Djali dytë, edhe a i unjo me një vajzë në internet, dhe ka rënë në dashuri. Po përgatitemi, që të shkojmë të kërkojmë dorën vajzës. Djali tretë, i gjë është përkushtuar fesë. Shko në gjami, falet, kam suar arabisht, ka njohër dhe a i një vajzë muslimane, dhe dhe ata duan të fejohen. Debaton shpesh me tim shojqë, sepse tim shojqë i thotë nuk ka zotë. Nuk ka zotë, sepse po të kishte dhe të këthen të sytë njërë familjen ton, do në kishte kursyrë diçka, nuk do në kishte hedur të gjitha neve. Me gjitha të jeta e ka një zgjidhje gjithmonë. Kur shovajzën e vogël, që silet në përshpi, duket sikur Një dorë e paduksh me vjen edhe me shkull të gjitha brengat. Si që e majgjinoni nga gjitha fatet që mund t'i bie njëriut, fati ynë nuk është i let. Por, përshojme atë, shëndetja saj dhe ne mendojmë asë gjithë jetën nuk ka rëndësi, sepse ajo është princesha jonë, ajo është botë ajonë. Kallim dhejtë. <tëllë> shpesh thonë se duhet të jesh nën për të kuptuar se çfarë ndjen në një nën kur shef fëmijën e saj të sëmurë. Rasti i mimozës nuk është nevoja fare të jesh nënë për të kuptuar dhimbjen e saj. Jo vetëm një, por tre fëmijë në karrocë. Megjithatë kur e takuam, ajo nuk ishte aspak e dëshpëruar apo e mërzitur. Mendja e saj punonte si e si të zgjidhte çdo situatë për të ndihmuar djemt. Kishte hapur një kafe në oborrin e shtëpisë, jo për biznes, po për kaluar, të kaluar djem të kohën e lirë bashkë me shokët. Fati sa ishte vërtet te për i rëndë, por grasi ajo mund të kaloj një sfit të tilë, dhe grasi mimoza janë të rala.